Rezervuari I naftës në Shpirag është si motor me atë të Valdagrit në Itali, aty ku prodhimi ditor arrin 85.000 fuqi. Thënë ndryshe, nëse ky skenar realizohet në bllokun e kërkimit, vetë Shell do të argëtojë me çmimet e sotme të bursës 6.8 milion dollar në ditë. Kanë të ardhura 500 milion euro në vit, të cilat shkojnë direkt në buxhet shtetit për të mbuluar nevojat, por flitet për të ardhura shumë më të larta, të cilat nuk mund të menaxhohen nga buxheti I shtetit. Shpiragu është I vetmi vend burim në Shqipëri ku kërkohet sot për naftë, dhe ndryshe nga 10 vend burimet e zbuluara që nga viti 1918, ajo ka cilësi shumë të lartë, të njëjtë me naftën premium të Arabisë Saudite. Nafta e zbuluar është e cilësisë më të lartë. Është hera e parë që kjo ndodh në vendin tonë, sepse burimet e naftës që janë zbuluar në shkuarën dhe që janë shfrytzuar dhe shfrytëzohen akoma, siç është për shembull Patos Marinza, janë burime të një nafte të rëndë. Shpresojmë që kjo cilësi, së bashku me thasin që kompania pas provës përfundimtare të tetorit, do konkludoj që është e mjaftueshme për të më nëzirë një fitim të majmë, të mirë, të ju i kësa gjë, sepse sa më shumë fitim të ketë kompania, aqë më shumë është pjesa jo.